Gjermania cilëson si strategjike krijimin e një administrate profesionale në Shqipëri. Gjatë firmosjes së marrëveshjes së bashkëpunimit strategjik midis Shqipërisë dhe Gjermanisë, ambasadori Hellmut Hoffmann ka shprehur besimin se qeveria e re do të luftojë korrupsionin. Dëshirojnë të përmend që me rëndësi strategjike është dhe krijimi një administrate publike profesionale, e cila do të mund të garantojë dhe një lloj vazhdimësie në realizimin e detyrave të veta. Gjithashtu përshëndesim përzemërsisht dhe angazhimin në luftën kundër korrupsionit dhe kemi përshtypjen që dhe në këtë drejtim është futur një frymë e re. Zëvendës kryeministri Niko Peleshi tha se ndihma e Gjermanisë ka qenë thelbësore në sektor prioritar si energjia, infrastruktura dhe ujësjellës kanalizimet. Peleshi veçoi linjen e interkonjeksionit në Kosovë, si dhe shtoi se në të ardhmen mund të realizohet edhe linja e transmetimit me Maqedoninë. Ne po fillojmë një projekt tjetër madhor, si linja e interkonjeksionit me Kosovën. Të ardhmen ne shpresojmë që të realizojmë edhe linjën e transmetimit me Maqedoninë. Duke dhënë rajonit kështu një perspektivë të re për sektorin energjetik. Më tej, zëvendës kryeministri ka ftuar Gjermaninë të jetë pjesë e bashkëpunimit në të ardhmen me Shqipërinë në dy projekte prioritare të qeverisë Rama, ato të menaxhimit të integruar të ujërave dhe të mbetjeve.